Mirëmbrëma miqtë e News 24 dhe mirë se erdhët tek të dielën në programin Sport News Plus, ku do diskutojmë gjithçka ka ndodhur në raundin e 31 të Superligës, të gjitha ndeshjet e luajtura, golat e shënuar, ka pasur dhe kontestime, të gjitha këto do diskutojmë me një panel prej 4 të ftuar. Por më parë le të hedhim një sy tabelës së rezultateve që ka prodhuar kjo javë. Flamurtari ka fituar thellësisht me luftëtarin me rezultatin 6-1, Partizani ka fituar 1-0 me Laçin, Kuksi po ashtu me të njëjtin rezultat ka fituar ndaj Bylisit, Vllaznia ka humbur me Teutën 0-3, ndërsa Skënderbeu Tirana me rezultatin 1-2 ishte ndeshja e cila përfundoi vetëm para pak minuta. Shohim dhe përditësimin e tabelës së klasifikimit. Vion Tirana të qëndroi në vend të parë me 65 pikë, ndjekur nga Kuksi i vendit të dytë me 56 pikë, Teuta e pozicionuar në vendin e tretë me 50 pikë. Më pas vion në vend të katërt Laçi, në vend të 5 Skënderbeu, Partizani në vend të 6 me 47 pikë, kemi Bylisin në vend të 7, në vend të 8 Vllaznin me 39 pikë dhe tabela e klasifikimit mbyllet me Flamurtarin dhe Luftëtarin, të cilët ndajnë një numër të barabart pikësh dhe matematikisht, ashtu siç e kemi përmendur, janë të rënë nga kategoria. Mirë, do ta nisim nga fundi në fillim, duke qenë se ajo ishte ndeshja e fundit që mbylli dhe raundin e 31, është pikërisht fitoria e Tiranës me përmbysje me rezultatin 2-1 ndaj skuadrës së Skënderbeut, por më parë prezantojmë dhe të ftuarit tanë në studio. Faruk Sejdini, trajner, mik i programit ton, mirëmbrëma, mirëserdhët. Ard Mema, mirëmbrëma, mirëserdhë. Klevis Dalipi, mirëmbrëma, mirëserdhë. Dhe Bruno Telushi, futbolisti Partizanit, mirëmbrëma, mirëserdhë. E nisi me njëherë me fitoren e Tiranës, 2-1, e tha me përmbysje me 2 gola të ngosë, dhe ne do diskutojmë këtu në studio, ndërkohë që do të ndjekim edhe pak nga ndeshja. Ardi, a ishte kjo, mund ta quajmë fitoria e titullit për Tiranën? Mendoj se po, ka qenë një hap shumë i sigurt, pra e ka mbajtur me distancë kundërshtarin e vet, pra 9 pikë, janë dhe pak ndeshje për të luajtur, kështu që Tirana mendoj që, se do të thonë, kjo ka qenë ndeshje provës, dhe Tirana mendoj që është afër titullit, më afër se Kurbilës. Mund ta quajmë Klevis këtë fitore, pikërisht ajo që vulos titullin tek Tirana? U mendoj që merë super vlera, sepse përveç se quhet një transfer të vështirë, duke ditur që Skënderbeu luan bukur futboll dhe ka treguar javë pas jave këtë, mendoj që merr super vlera për mbysje. Edhe tregon që Tirana vërtet është me hapa drejt titullit, pra mendoj që është shumë e sigurt, sepse lojtarët tregojnë edhe kur bëjnë një gabim, pra një hap falsh që ta quajmë në një ndeshje që është thyrë, ka treguar që lojtarët din të rikthehen, domethënë din ta ruajnë atë qetësinë brenda skuadrës. Mendoj që kjo përmbysje sotme do të çojë drejt rrugës titullit me 99%. E njëta pyetje, profesor, ndani të njëjtin mendim? Ishte një test forcë për ta vulosur? Unë mendoj që sot ishte një barierë shumë e madhe për Tiranën, po ta marrësh nga pozicionet ashtu si ishin rënditë ekipet, por sot Tirana tregoi se luajti futboll tamam me petkun e kampiones. Edhe u duk si një ekip që për disa vitesh ka dalë kampion edhe dita mbaj timonin, dita ta trajtoj lojën, ditë cilët me futbollin. Kështu që duket që ky ishte një hap shumë vendimtar për titullin e Tiranës. Të lushin nga eksperienca, për të dalë kampion duhet edhe ndeshje të tilla të fitohen. Normalisht po. Në këto momente, sidomos, është momenti më i vështirë, momenti që s'do të shkasë kërma dhe Tirana këtë gjë po e bën mirë. Çdo ndeshje po merr pikët maksimale dhe po shkon përpara. A ishte kjo ndeshje një tregues i forcës konkrete tek Tirana, edhe me lojën e luajtur, ë? Tashi, nëse do bëjmë analizën e Tiranës, ndonë kemi hyrë këtë analizë të Tiranës, mund të trajtojmë tani. Po, pa tjetër, tani është momenti. Oke. Kishe dy tablo në ndeshje, një pjesë e parë që çdo gjë folte për Skënderbeun, sidomos mes i fushës po thuj se nuk i funksionoj fare Tiranës, kishte një kale që ishte një super kale sot, edhe më pëlqeu gjatë gjithë kohës, ishte një riu më i angazhuar për sa i përket ndeshjes, dhe Tirana ai ka qenë çelësi i suksesit sot, ka vrapuar pa fund, ka ndihmuar shumë edhe të dy repartit, pra sidomos pjesën ku ndërlidhen gjërat. Dhe vetëm nëpërmjet kales Tirana shkonte drejt portës Skënderbeu, pra organizonte sulmin. Kurse për sa i përket lojës, Skënderbeu vuri shumë vështirësi, sepse i bëri pressing sipër, pressing ultra ofensiv, dhe nuk e lejonte në asnjë moment Tiranën të luante topin.
një lloj si pak a shumë si ndeshja me Durrësin. Po themi pak a shumë e njëjta situatë ishte. Edhe pjesa dytë pastaj nuk e kuptova, se tani po analizojmë neshin, se unë jam përpos që kam qenë trajner i Tiranës, jam dhe tifoz i Tiranës, por që gjërat duhen thënë ashtu siç janë. Skënderbeu e toleroi shumë, sidomos ke pjesa e territorit. Tirana ka shumë lojtarë të mirë, sidomos ke qarkullimi i topit. Nëse ti ja lëshon territorin, Tirana di të konfigurohet shumë mirë, di të organizoj edhe sulme të mira dhe është e rrezikshme. Nëse Tirana do ta lejosh të luajë futboll, Tirana realisht luan futboll edhe nxjerr probleme. Dhe ndodhi e njëjta gjë që po them unë, e toleroj shumë ke pjesa e territorit dhe Tirana funksionoi, do të thon pjesë e dytë dhe luajti shumë mirë futboll dhe pati edhe mundësi të tjera përposht që e ktheu ndeshjen 2-1. Të shpresoj që Tirana të vazhdojë prapë të njëjtën mënyrë loje, por që shpeshherë ka treguar që në momentin që kundërshtarët e saj i bën shumë presion, domthonë sidomos kur i bën presion sipër, Tirana ka lejtë çik për dëshëruar pjesa e mënyrës së lojës. Në flasim prapë pse. Po, mund të themi për pjesën e parë, ai goli i pësuar nga Tirana lindte pak për dëshëruar, duke qenë se ne kemi komentuar që edhe këto ndeshje, këto takime mund të luhen edhe pak me lapsim e letër, duke qenë se janë shumë pak javë të mbetura kampionat dhe nuk është e rëndësishme vetëm të fitohet në një farë mënyrë. Mendoj që Tirana nuk ishte e përgatitur në pjesën e parë që të ndodhte një tablo si me Teutën. Por unë jam i mendimit që Skënderbeu nuk pati dot forcë të mbante një ritëm të lartë siç e bëri në pjesën e parë, sepse sigurisht kur ke një skuadër agresive që të mban lart, e para që të eviton gabimet në linjën e mbrojtjes sepse është shumë larg, pra evitohen disa defekte të repartit të mbrojtjes apo si skuadrën në repartin mbrojtjes në metat e fundit sepse është lart. E dyta, minimizon shanset ke arma më forte e Tiranës, pra lojtarët më të mirë të Tiranës i mban shumë larg portës. Dhe këtë e bëri Skënderbeu shumë mirë në pjesën e parë. Në pjesën e dytë u mendoj që skuadra e Skënderbeut nuk pati dot ritmin e duhur për të përballuar të njëjtën gjë si në pjesën e parë. Ndërsa po të bëjmë një krahasim Teut-Tiranë, Skënderbeu-Tiranë, Teuta e mbati gjatë gjithë kohës pra këtë ritëm. Edhe pse Tirana u munduat ndër të lojë, Teuta që gjithmonë në lojë, pra që gjithmonë agresive. Skënderbeu nuk e bëri të në pjesën e dytë dhe i la shumë hapësira Tiranës këtyre lojtarëve që u them në sulm që të shprehen më mirë dhe sepse Tirana e di, më kemi thënë këtë studi shumë herë. Në vijën e sulmit ka lojtarë të cilët janë shumë konkret në metat e fundit, pra përfundojnë aksionet në mënyrë më të mirë të mundshme. Kështu që besoj që kjo ishte, le të themi, një çedim në fazën fizike të Skënderbeu dhe vuri në pa cilësitë e Tiranës në fazën e sulmit. Profesor, kohë që nuk jeni këtu në studio, tani e tham që Tirana është favoritja kryesore. Dalipi tha me 99% e ka të fituar titullin. Do mbësh një koment të Tiranës së këtij sezoni, se nuk ka qenë kaq fushë lule për Tiranën që në fillim të sezonit. Për tek kësaj ndeshje komentojmë Tiranën në tërësi. Është natyrshme që një kampionat i gjatë, pra aq më tepër edhe me këto peripecitë që ka kampionati shqiptar kudo, edhe në Europë, që ishin edhe këto ndërprerje, sigurisht që do të sakrifit që ta marrësh kampionatin. Por unë do të thosha këtë, që Tirana pati një avantaj për mendimin tim. Ishte një ekip i kompozuar mirë në fillim, do më thonë, kuptohet me plus minus e të veta. Edhe ishte një ekip që ishte stërvit mirë, ishte një ekip që kishte shpenzu goxha për të ndërtu këtë ekip, dhe duke qënë se fizionomin e kishte, pastaj ju deshte, për të riparu disa gjana vogla që në futbol janë kollaj të riparohen kur ti i kap. Në rrasë se nuk arrim ti i kapësh, ato bëhen pasaj kangren edhe zen shtres. Kurse mendoj që me ndrimin e trajnerit, apo po them që erdi e këboja, unë nuk mendoj se futin e filozofi, kush e di se qëfar. Unë them që gjeti një mus për bashkë, ndoshta qalonte, po them në kompaksin, apo në mbarvajtjen, apo në që mos flasme në atë termin unitetin e futbolit, mendoj që duke ardhë, duke qënë që ishte më, të them me fjallë, ishte më popullor,
edhe me sa duket që ai ishte edhe Chelsea, që u përshtat me ekipin, ekipi u përshtat me trajnerin. Më popullor se kush? Jo, nga natyra është më popullor se... E kuptoj. Shiko, ka dhe një histori... Më popullor se Juli, se Juli ishte më para e këpës, se unë. Ndaj frajnë fyta. Mendoj që kjo mund t'i ishte edhe Chelsea, që ata gjetën një mundës përbashkët edhe pasaj u fut ajo uniteti mendimit dhe i veprimit, funksionoi shumë mirë. Pra edhe ti futesh në atë pjesë të opinionit sportiv që e mbështet fort këtë kauzën që Egboja nuk është se ka bërë një super ndryshim shumë të madh, por nuk mendoj se për shembull nga ajo çan e shohim në futboll vetëm ky më duket sikur është ndryshimi. Nuk më duket që ka një ndryshim as në një taktikë madhe, as në një strategji e madhe. Po ta shohësh ndeshin sot për shembull, ishte i gjë, Tirana kuptohet, ka dhe logik brënda. Pjesën e parë Tirana futi marshën e dytë edhe filloj të lëvizë me marshën e dytë aty me atë pragmatizmin e vetë që 0-0 po do t'i bëjnë i gol qora, do t'ja vjetë edhe sigurisht edhe kjo është një strategi për dalë kampion se ekipi do t'jetë përveç taktikës dhe strategjisë ka dhe pragmatizmin brënda. Kështu që mendoj që Tirana me atë pragmatizmin e vetë edhe filloj të lunde me shumë stacione. Edhe ra me atë lojën e shumë. Kur pësoj golin edhe filloj pjesa 2, Tirana i futi marshte 4-5. Edhe po të shifi ishte diametralisht largë Tirana e pjesës parë me Tirana e pjesës 2. Ja dha shumë mundësin, ja dha mundësin shumë Skënderbeu. Sigurisht, po. Shpesher kjo ndodhë futbol. Momenti që ti... U rizgjuan. Po sigurisht, ajo se ato pasaj... Pasaj shkon diametralisht larkë, se kjo u rizgjuan. Skënderbeu lodhë, se po të shohë Skënderbeu në filloj në ndeshin, tregojnë dhe kartonat që u morën, edhe acarimi, 2 minutat e para. Që fillu në atësaroheshin, do më dhëmë, Skënderbeu kështë e rrë me mendimin që i ki tensionu, që ti bënë depresion, por nuk e mbajti do të gjatë gjithë kohë, se pjesën 2, Tirana ndroj marsh, Skënderbeu e uli, edhe këshu që diferencët pasaj erdhen më të mbajt. Me atë rezultat, me përmbysje 2-1. Të mendoj që kjo është Tirana po të marsh, vetëm një gjë është, të shqip të përthem nga eksperienca, se ka ndodhë, në asë një ekip, i madhë si Tirana, nuk do të ketë një trajner, mund t'ja dhe Egboja, nuk e përjashtoj, për nuk do të ketë trajner, këmgullës me ligjet e futbolit që të pregatisi ekipin ashtu si që duhet, ekipin me vërte mund dali kampion, po gjithmon le gjurë, ato mangësi, mësohet me ata, hama më të pojmë sërvite sot, nuk e në ti që ndodhë, kam shumë respekt për Egbon, se e kam pas dhe futbolisë dhe është një model i futbolisit, pëse jo dhe i trajnerit. Po, në rrasë se, do hecët vetëm atë kompromisi trajner-futbolisë, nëse ma gjeti, ama më shumërzit se të ndrova, se ndrova për këtë për në... Filon përsa gal-gal-gal të gërë... Pse eksiston kjo të opinioni publike? Pashe edhe, dhe më thënë, këti disa nota skepticizmi, kur thoni që Egboja vërtet përvesish rezultateve mund të mos konfirmohet dhe të vendosit një trajner ndoshta më me eksperiencë. Nuk jam me këto. Unë nuk ditë të gjykoj e këbon në stërvitje, por unë përheci me atë që opinioni më shumë, opinioni po flasë, se specialistët i ka Tirana që i gjykojnë, se ata janë aty. Opinioni mendonë, si që dhe unë, po futem këta loj opinionistët, them që e këboja, supëzojmë, se borin dojë gjë, por lidhi këtë të bëshlik që dukesh, këtë halë që në bashkëveprimin e ekipit. Mire, drejt për drejt, mendoj që duhet të konfirmohet tek Boja, sepse Ardi më tha herë në kaluar në studio me Sam Bajmond, që nëse do ishte për të konfirmuar, duhet të kishin konfirmuar tani. Mos të presim sezonin e arqëm. Për mu këta të ri që mund se këput, asë njerë nuk janë të mira. Ska logik, të shti, kjo është një trajner të jo konfirmohet, o mos e mbaj. Mos e mbaj zvarë, se arsye që mos ta konfirmosh, nuk ke. Se të ke fundit, që shpo themi ne të dha këtë hapë. Të shiktu po pëdelë, a i dha në i hapë cilësor, apo vuri në punë atë cilësi që kishte. Se
është tjetër të vesh në punë të ingranajë që ke, dhe tjetër të vesh një ingranajë të madhë që ja rritë shpenci makinës. Se dhe me këte ingranajë që kishe, e vurin punë edhe ekipi ishte, anë ekonomike ishte, edhe iku. Po të shti, ka bune ingranajë që është dhe për nesër, apo ngelli këtë ingranajë? Mos jërë se kash nuk mund të shpjegoje. Kush do e kuptonë? Se ke shpjegoje shumë mirë. Aludohet në dy plane. Plani parë është plani tekniko-taktik që është Ekboja apo sështë rezultatet e ti apo raporti Ekbo me ish para arsit e vetë, si që jam dhe unë me fjallë. Në vëndë aludohet në këtë drejtim, edhe me drejtë, se normalisht aludohet sështë një gjë. Por që flasin rezultatet për Ekbo, se nuk ka që të flasin njëri kjo pjesë. Pastaj, e kalon dhe, për mendimin tim, e kalon dhe shtek klubi. Klubi i kalon shtek që të aludojnë që të gjithë, që të thotë. Duke qenë që nuk delë në shtypë, për shenjë neve i ofrojnë në këbos kontratën e re. Mund e bëjë kolaj farë dhe shuën gjitha lojët e aludimeve, pastaj nuk diskutohet më farë absolutisht asë gjë. Por që mendojë unë edhe klubit duhet kesë shumë kujdes ke pjesa e do më thonë që mos t'japi shkas njerëzve të aludojnë pra njerëzve dhe të bëdë sportit. Dhe kjo është ajo pjesa që aludohet shumë që a do të qëndroj e këboja apo nuk do të qëndroj. Pra, është diskutuar në dy plane. Plani tekniko-taktik, si që thash fillim, është edhe diskutohet dhe kjo, sepse nuk dihet se që të bëhet. Dhe në momenti që ti nuk dihet se që të bëhet më ta klub, në më dhonë, në linë dhe drejtët gjithë, që nga unë i pari, që nuk kam për të borë kur, të aludoj, për e këbon sepse e kam dhe shok, dhe të aludoj se gjithë njerëzit në rral, që qarë bëhet të shqipë, se nuk pozgjidhet edhe mos ndodhe si ndodhe ke partizani. I erdhën halet të hapa sapi, përstaj. Duke që një trener e kishin kampionë, atyri në leda marin, nuk do punon të mirë për themi vitin tjetër, ose nuk do i shkonin gjyrat mirë vitin tjetër, mund të androsë si që andru gjithë të ke fundit. Por që të japë shkas të gjithëve që ta ludojnë, dhe të ashtje e ka ndorë klubi. E kuptaj. Mirë, që ne të shuajmë këto aludimet dhe të kemi... Firmimi është aludimi klubit. Po, e vërtet, dhe ne kemi të drejtë të bëjmë aludimet. Pa diskutim, kjo nuk është asë një zë kritik ndaj punës të shkëllqyre të Ekbos, ne e kemi përmendur dhe e kemi ripërsëritur, janë rezultatet atë që konfirmojnë trajnerin. Nuk po bëjmë kritika. Jo, ndaj desha ta sqaroj, ne thjesht po flasim dhe më mirë e kalojmë diskutimin tek e ardhmja. Më mirë dhe flasim, duke qenë se në Tiranë, nëse shpallet kampion, do të luajë në Champions League, do të luajë në Europë. Tani, a është Ekboja një trajner për Europë, kjo është aludimi i tretë, le të themi përveç atyre që ne kemi thënë edhe tani ne nuk do bëjmë gjykusin këtu sepse ne japim mendimin tonë. Jo, nëse ne japim mendimin tonë, është mendimi është i lirë, respektohet për gjithë. Akoma tepër që ne jemi teknik, e shohim në mënyrë tjetër. Nuk e shohim në mënyrë kritike. Ne kemi tagrin për ta gjykuar është. Pikërisht, kështu që sepse shumë persona të cilët nuk janë të kësaj fushë, mund ta mendojnë krejt ndryshe, por thjesht ajo që thotë Ardi, aludimi vjen si pasojë sepse Ekboja erdi si një trener provizor, tani bëri shumë mirë që e nëzori Tiranën kampion, apo për e nëzirë kampion, e të themi më sakë. Por që të jesh dinjitos edhe në Kupët e Europës, në Champions League, që është nivelli më i lartë i futbolë, për balash me skuadrat cilët kanë trener apo lojtar të shifrave shumë të më të lartë se në raport me futbolën shqiptar. Dhe duke marrë një trener më të kualifikuar, që një më mirë skuadrat në përbot, pra të klasin në Champions League në Europë, këtë trener mund të ketë target ose background në cili ka shumë njoje, pra me afrimi një treneri me shumë eksperiencë, a i mund të afroj në gjinë e skuadrës Tiranës, duke qenë se merë pjesë në Champions League, lojtarë të një niveli më të lartë, sepse ka më shumë njoje. Tani pa më huar vlerë dhe Ekbos. Njoje, më falë, Dalip, njoje, që farë lojë njoje? Njoje në që farë kuptimi? Këtë treneri për shumë që mund të vi, mund të stërvitu në Kinë, mund të stërvitu në Itali, në Serie B, mund të jetë servitur në, ku di unë, në Spanjë, kategori 2. Ska në cimë. Sigurisht që aji duke bërë këto kalime, ka një super CV, po ka një super CV, ka një njohje shumë mirë në marrëdhënie me lojtarë, e cili mund të bëjë një skuadër me mendimin e vetë për të përballu me to skuadrë të këti niveli në Champions League, më me dignitet, se sa një trener për shumë që ka më pak njohje në raport me këta njohje. Mirë, po, mund të ndodhi dhe kundër ta, si rasti i Partizanit, që mori një trener me CV shumë të mirë. Dakor, po, nuk është një gjë. Sëpse ne kemi thonë, kemi dhënë vlerë a Skënder Gega, s'ka pra super vlerë, nuk është një gjë. Skënder Gega doli kampion, mas shumë vitesh, bërë një skuadrë me, le të themi, pragmatizit, cire nuk përdojnë të një futbol super spektakl, për ama ishën konkret, ishën qartë.
Pra kur donin e merrin me fitoren patjetër. Ndërsa e kam thonë, këto lojtarë trajnerë që kanë ardhur në gjinin e Partizanit, erdhën për të përmirësuar këtë aspekt. Nuk ja dolën dot. Për arsye të ndryshme. Po pi mirë, pra, dakord, dakord. Por që tieni dhe njerëzit qartë. Trajneri, një trajner me background më të lartë ka më shumë përparësi për të qenë suksesshëm se një trajner i cili ka një kurrikulum apo një karrierë më të shkurtër. Edhe vetë do ta them, do ta pranojmë. Ne të patën që jemi ke sporti, edhe si ish futbollist, edhe si trajner, tani kjo të jep më shumë garanci për të ardhmen. Dhe më kuriozore, të gjitha skuadrat në kampionatin shqiptar, po edhe në botë, po kampionatin shqiptar, kanë një kurb në start, në mes dhe në fund. Dhe ne dimë që ligji i futbollit është fillimi dhe fundi mbahet në. Të gjithë skuadrat kanë pas një kurb me luhatje gjatë kampionatit. Tirana e nisi mirë, pati një luhatje deri në fund të dhjetorit dhe nga dhjetori e mbrapa ka vetëm ngritje, pra skuadra ka stabilitet. Dhe këtë e kemi thënë. Fal harmonisë që punës mirë që krijoi Ardi, e vazhdoi Juli, pa e shijon e këboje me harmoninë brenda skuadrës, duke qenë se edhe rezultatet po ecin, por duke marrë maksimum në këtyre lojtarëve që unë përmendë pak më parë, që janë super konkret në finalizim. Pra, të gjitha ndeshjet i ka zgjidhur skuadra pra linja e sulmit, lojtarë me shumë cilësi përpara. Po të bëjmë një krahasim. Nëse do kishte Partizani të lojtarët që kanë bërë kaq mirë këtë Tiranë, do ishte këtu ku është sot. Po të garantojmë që jo. Mirë, meqense jemi te diskutimi i Partizanit, ta pyesim dhe pak Telushin, sepse e përmendëm rastin e Partizanit. A është e vështirë kjo që po kërkon Dalipi të bëhet, pra kur ti je mësuar me një trajner që të nxjerr kampion dhe ta ndryshosh pastaj trajnerin? Qoftë edhe për mirë, po si ide, do të ndryshimi trajnerit, jo vetëm për rastin e Tiranës, por në përgjithësi flet. Shiko, kur një trajner del dhe kampion, ja merr maksimumin në ekipit dhe vetë futbolistët ndjehen mirë me atë trajner. Ndërsa kur bëhet ndrimi i trajnerit në një ekip dhe futbolistët kanë çik ngërç në kokë që do vi ky trajneri si do lozi, si me çfarë skemi, me çfarë kshu, edhe fillon ajo, si ta them, që ka një lloj presioni vetvete, po dakord, ta vërtetoj, po edhe të përshtatet dhe çik presion si e tha presori, po dhe ajo koha e vet. Dhe un mendoj që do ishte më e mira që trajnerëve tu jepet më shumë kohë në një skuadër, sepse fillimi i sezonit është gjithmonë i vështirë. Dhe Gega me neve filloi me tre humbje, si them. Por karakteri i presor Gegës dhe atë që solli në ekip bëri që ne të ngriheshim. Po, shiko Dalia, në fakt të lush. Ka një problem që është natyrshme që njerëzit që merren me këtë punë ata e kuptojnë, kurse pjesa tjetër shef fitoren, humbjen, i mirë i keq dhe shef bardhë zi. Edhe është natyrshme se spektatori, tifozi atë shef. Po mos harrojmë një gjë. Periudha pregatitore, që është periudha e rikonstruksionit të ekipit, është shumë e vështirë. Dhe sa më i pregatit jetë ai trajner, aq më e ndërton ekipin, sigurisht me bindjet e veta, e aq mirë, domethënë ndërton ekipin në atë formë që i përshtatet atij ekipi që ai është apo për atë qëllim që ka. Mos harrojmë që në rast se një trajner e gjen ekipin gati, edhe vendos lojtarët, pastaj plus minus, po t'i japësh një letër, t'i japësh kujdo një letër, ke Tirana emërore, gjindore, dhanore, i e këtyre, prej këtyre. Janë këta lojtarë, plus minus, ikën një, vjen një, se ky grup është, nuk ndërton më tjetër. Po t'i ikën një 3-4 lojtarë këtë vit. Edhe të detyrohesh që ta rekonstruktosh ekipin nga e para në gushta, në kur t'filloj, që kede kupat e Europës, që ka trysni, ka përplasje aty brënda, se janë kupat e Europës, gjithmonë trajnerët kanë përplasje me lojtarët, se ajo është Europa, kupat e Europës janë që fillojnë kontradiktat, se ajo është ekspozeja lojtarit, aji atje do se ekspozohet edhe i rritet vlera ose i ullet lojtarit. Edhe gjithmonë lojtarit shkarkon të trajneri, kur tje fut, apo i duke se nuk e përkra. Kështu që periuda pregatitore dhe për para kupat e Europës të këtyre ekipeve që marrin pjesë, është një
shumë situatë tensionuar, kuptimin edhe lodhshme, se dhe lojtarët nga që s'ka neshe, punojnë në terë, si të thuash, se pregatiten në hapësirë. Nuk kërse java me javë ka ndeshe dhe matët. A i bon ndeshe servitore, jo pëse më fute, jo pëse më hoqe, jo më ndëllu me këtë, do më dhënë, aty fillojnë gjithë, aty tregohet pasaj sa. Dhe ka pas shpesher shumë situata në futbolin shqiptar, masi trajnerët e ne janë shumë provizor, ka pas periude që... Gjithmonë dyshim. Kë ardhi ka po periude pregatitore, dikush tjetër ka zjedhë, lojtarët. Ardhi ka po periude pregatitore, ka marru pregatitoren, ka hum treneshe, i ikën ardhi, vi hun, e pasaj, hun i ka pa rezultatet. E këto ka një kakofoni situata që... Mendoj që është një qike pa pranushme profesionalisht. Kështu që prandaj është fare e udhës që një trajner, një kontrat 2 vjeqare apo 3 vjeqare, që ta dite lushi që trajner ka këtë zotrin tu, edhe si do që këtë puna këto 2 vjetë, 3 vjetë është me këta. A që e partizoni? Urdro? A që e partizoni? Jo, për shumë, mora që shobu. Këto situata duhet të zgjidhe njere për gjithmonë në mosket, mosket të tjela situata. 3 mujë njëni, 4 mujë tjetëri, tjetëri vjen nga Italia, tjetëri vjen nga Brazilia. Dhe të thoja vëtëm diska. Kjo pjesa e njoftjes lojtarëve që se kam bërë kështu, më thjesht, kjo do më në kemi thonë shpeshere që futbol dhe shkot vështrim. Njoftja e lojtarëve, do më në momentalisht e këboja i njëfë më mirë se çdo trajner tjetër që edhe mund tjetë edhe me CV më të mirë se sa e këbo. Por kemi dhe këte eksperiencat jo të mira të trajnerëve të uaj që nuk është se kanë bërë në i gjë në Shqipëri, nuk është se kanë bërë më mirë se sa shqiptarët, jo për të treguar lokalisë po themi apo këshu, po të them drejtën nuk kam pa në i trajnerë dhe trajnerët e mirë nuk vinë me kaq parak në Shqipëri. Shumat atyre janë shumat bi 800.000-900.000 apo 1 milion e kusur euro. Kështu që do pranosh që do të vinë një trajner i huaj, mund të jetë në i Kroato, nuk e diun nga mund të jetë, por që mendoj që do ishte gabim fatal po ta thirnë. Kurse përsa i përket Partizanit, po nga që dëgjova dhe të lushin, nuk e kuptohë fare, ndodhi diçka në verë që ndryshun, dorin të abërin akoma të forë të saj. Mos ma përmbys skaletës, do flasin dhe për Partizanit. E di, po nga që jemi ke biseda për trajnerin. Edhe se kuptohë fare, se aji Partizan s'kishe nevoj fare për absolutisht asë gjopë, mund t'kishe nevoj për një arnim të vogël, por jo që të u lëvisë që njërat ashtu si u lëvisën. Ta është unë nuk e di se si ka ndodhë këtë Partizani, por këtë tira anë për shemë, kam qenë unë pjesë vendimtare, dhe më thonë unë një mërësha vendimet. Dhe më thonë, gjithmonë duke sugjeruar edhe klubi, e s'diskutohet, se ka për dhe lëtarë klubi që më kanë përqyë më dhe i kanë pranu. Por që trajneri duhet jetë aji person që duhet i mendoj unë, se aji do punoj me lëtarët dhe aji do t'i pranoj lëtarët që pra si dhe mos prurit e reja. Mirë, me qënë se jemi të Tirana, da mbëllim diskutimin dhe pyetja është për ty tani të Lushi. E thamë që Tirana po shkon drejt titullit, por kalendari ka rezervuar dhe dy takime shumë të rëndësishme. Para është për Bak Kuksit dhe dyta nda Jush. Nëse nuk e vullos fitoren e titullit me Kuksin, matematikisht i bjesht të vendosi në derbin që keni me Tiranën. Doja pengoni Tiranën, sepse titullit nuk ja pengoni do të, po të pakten e keni si objektiv që mos ta vëj fitoren në të shtyni festin të pakten. Normal që po, në derbi edhe ne do kërkojmë të afitojmë, sepse është ndeshe derbi. Po që unë mund mendoj që Tirana 90% ka dalë kampion, po bënë mirë të ndeshe të fundi, sepse këto janë ato ndeshe të që kanë presion të madhe dhe duhet dishë si ti fitoshet, si të marrë shpikët dhe Tirana këtë gjë po e bënë mirë. Nuk e kam parë ndeshen, po shkoja që ka të golën e dytë që e bëri Tirana dhe... Ndërkore Gjena ndihmon dhe me pamjet? A i nuk e di atë në i që nëmbrojsi kush është i Skënderbeut që fute topi a shkollaj dhe nuk ishet... Fletë për golën e parë? Golit dytë. Ja ta ndihmoj Regjia me pamjet? Duke që kë... Qa kështë të dyshimt? Duke që kështë të dyshimt, se edhe Korça...
Themi drejtën tani e humbur është nga të gjitha anët e së... E kuptoj. Nuk e di. Ja, do të na ndihmoj regjia dhe me pamjet. Është një top shumë i thjeshtë që mund ta largosh edhe... Pra mendon që mund të ishte edhe ndryshe rezultati i këtij takimit me lojën që prodhoi Skënderbeu? Apo pe vetëm për atë episod që të bëri për shtypje? Nuk e kam parë ndeshjen, por mendoj që Skënderbeu... Ja, ky është goli i parë. Skënderbeu ka bërë një ekip... Mbas këtij është edhe goli i dytë. Skënderbeu ka bërë një ekip të lezetshëm, sepse ka një trajner shumë të mirë me Stole edhe ka arritë shumë. Ja, shikojmë dhe momentin. Jo, ky gol, goli tjetër. Është goli të parë, ky është goli i parë, po. Ja. Ja. Edhe presim dhe pak qasë sa të tjetë gati regjia që të vendosim. Ja, ky është goli, po, i dytë. Ja, ky lojtari këtu që delë si huqë. E po, duhet të gabojnë dhe njëri që të bëhet goli, jo? Normal, po. Në kanë gjukimin e keqë, kuptan thjeshtë nga që do gjithmonë favorizohet skuadra vetë në këtë kuptime ka dhe mirë bënd të lushi, por... Po nëse më lejon të shtoj diçka tjetër për Tiranën? Po, pa tjetër. Për te i përkësaj përmbysit sotme, që merë super vlera, si që thashe pak më parë, ajo që vjen vlen për të theksuar, që unë nuk e përfundova totalisht mendimin tim, është që një treneri huaj duhet një shkallë pak më lartë në kuptimin e këtyre niveleve. Sepse përveç se duhet mbroj del kampion, është më vështirë të mbashë sa të dalësh. Dhe sigurisht që presionit bëhet më i madh sezonin e ardhshëm, që Tirana duhet dalë përsëri kampion të mbrojë titullin. Kështu që do të thotë, nuk të mjafton vetëm kjo harmonie, të duan modulet e reja loje. Pse mos ta mbaj këtë skuadër që ka dhe me 2-3 blerje më të mira, duke që pasur një trener, nuk e përshtova, nuk thash vetëm trenerët huaj. Po vetë tani shqiptar i cili unë dali falës, nuk e kisha kështu debat me ty. Thjesht unë mendoj kështu thash, e kupton, nuk e ti mund të kesh super drejtë. Unë gjithmonë referohem asaj atij ngurimi që Tirana nuk po vendos për trenerin. Dhe kjo më bën tani mua që diskutojmë, pra që e le pak në dilemë që të vendosi për të ardhmen. Pra Tirana në base po mendon duke qenë se Ekboja bëri shumë mirë dhe ishte provizorisht si trener i parë, po mendon që të rikthej përsëri në organikën e stafit e Ekbon dhe të cilin trener me përvojë shumë më të madhe për të përballuar një sezon të ardhshëm të vështirë, dhe sigurisht që ky trener që do vi do sjellë edhe dy lojtarë të mirë që i mungojnë Tiranës në këtë moment, sepse edhe pse luan mirë, gjithmonë ka për më mirë. Kështu që unë mendoj personi do jetë sezonin e ardhshëm për Tiranën. Atë do të shikojmë ne realisht duke kaluar e Champions League-in, por në sezonin e ardhshëm që sa vendimtare, sa e vendosë dhe Tirana për t'i marrë fitoret me patitë kur i do. Mirë, ja. Normalisht edhe ke investimi. Do më dhonë, vjetë nuk është se janë investu shumë më ramenë se këtë Tirana. Këton, 5 litarë e marrë, 4-5 litarë, se marrë më tepër. Edhe ato nuk janë shumë shifra stratosferike. Për shenë Partizani mund të këtë shpërdzu 1 milion e kusur euro. Por që këto, do më thonë, si tjesht i sukses shumë me pak lek, është gjohë i mirë, se i bëhet mirë dhe klubit. Por që nuk është se ka bërë investime gjigande. Ta është ti mundet që të fitoj shumë para, përsa i përket sepse mund të dali në Champions, pra në eliminatorët e Champions League-s, në është da mundet të shpenzoj edhe për trajner, mund të shpenzoj edhe për lojtar, po i di vetë klubis e si do. Mirë, më konfirmën nga regjia dhe një detaj tjetër, që pas përfundimit të ndeshjes, se Ekbo ka deklaruar që nuk jam trajner për tjerësh, pra ai nuk pret konfirmimi, nuk pret që të kthehet sërish në staf. Ai është ndjerë i fyer, i ofenduar, sepse, them drejtën, shumë specialistë edhe në përstudio, edhe e kanë na shumë i qikë, e kanë ataku. Mirë, mbytëm diskutimin këtu për Ekbon. Por që jo, se nuk do të flasë më të evrë, se e mbylla, ndoshta i ka organizu pjesën që e ka dëgjuar nga mediat. Nuk ka të bëjme me pritjen e konfirmimit. Mirë, tani po të pyes si ish lojtar, ish trajner, por dhe si tifoz. Do që festa e Tiranës mus të jetë me skuadrën e Kuksit, por të jetë në derbi, si do e preferoje ti? Do të pëlqente më shumë në derbi? Po ndoshta, do shikohet si do dalin ndeshja me Kuksin njëherë, po që unë nuk jam nga ato tipa që kam, unë për vete kam festuar shumë, se këpse kam fitu dhe shumë trofe, por që duhet ta respektosh dhe kundështarin kur fiton. Kështu që
Mendoj që Tirana ka shanse të luajë herë të luajë me Kuksin, të luajë mirë dhe të respektohet kur ke kaq diferencë pikësh, je komod për ta respektuar dhe për të qenë kaq i qetë, e kuptoj. Unë vjet kam qenë në një situatë tepër të keqe, ka dalë Partizani kampion. Neve kishim atë sikletin tonë sepse rrezikonin për dalin në kategoria. Ai e ndjer mirë, s'jam ndjer mirë fare, por kanë ardhur edhe dy çuna të futbollistëve Partizanit. Kanë ardhur dorën për shkak të sumërzitë, kisha apo tecë të gjitha me radhë. Ja, vetëm tani tregon këto për paskenat. Jo, po se normalisht respektohet edhe fituesi, por respektohet edhe humbësi. S'ka asgjë. Ne jemi njerëz që e njohim njëri tjetrin. Shqipëria i fshati vogël është. Kështu që e njohim njëri tjetrin. Mendoj që të jetë me kontakt, të shohë prapë ndeshjet apo sapi. Ka qenë kjo rivaliteti ta bëra këtë pyetje, s'është si sapi, edhe Tirana nuk fiton kampionatin se ka rraf Partizanin. Tirana fiton kampionatin sepse ka luajtur mirë gjatë gjithë kohës apo kuksin apo. Ne pati kthesën, kështu që është e rëndësishme. Aty e pati kthesën Tirana. Okay. Në derbi, që pas derbit filloi ngjitje. Po në një ndeshje nuk do fiton. Jo, nuk është vendimtar. Po normalisht fitoi shumë ndeshje që arriti. Nga rivaliteti të dyja skuadrave. Që Tirana duhet të ketë kujdes prapë, domethënë ti kaloj ato dy ndeshje, edhe ti marrë gjërat me shumë thjeshtësi, sepse thjeshtësia të bën të pa. Nuk të bën ajo pjesa e show-t të bën të pa kurrë. Mirë, shkëputëm i këtu për një hapësirë publicitare, për të rikëthyrë më pas dhe për të folur për Partizanin, do të dalemi gjatë duke përfituar dhe nga prezenca të Lushit në studio. Jemi sërish së bashku në studion e Sport News Plus. Tani është momenti që të flasim për Partizanin, i cili është zyrtarisht larg krizës. Është fitoria e tretë radhazi, ajo ishte e fundit ishte fitoria 1-0 kundër skuadrës së Laçit. Një ndeshje vërtet e vështirë e fituar nga të kushtet e kryeqytetit me këtë rezultat. Shohim kronikën dhe ndalemi për të folur gjatë. Partizani e fund mallkimet në Erl Denja. Siguron fitoren e parë pikërisht në ndeshjen më të rëndësishme atë kundër Laçit, duke ndezur akoma më shumë betejën për një vend në Kupat e Evropës. Kjo ishte një ndeshje që të kujt duhet ta fitonin me çdo kusht. E bën diçka të tillë fal një golit e Raldo Çinarit, cilmuesi momentit në shtëpinë e kuqe. Kur Binesit me të drejtë largohej me një shije të hidhur nga kjo transfer, kjo nuk kishte një ndeshje për të dalë duar bosh. Kryeqytetësit e nisën vrrutshëm këtë sfidë duke treguar qartë objektivin e tyre. Barti krijoi aksionin e parë të rrezikshëm pas vetëm 3 minutash lojë. Një aksion i gjatë në minutën e 10 solli edhe golin e avantazhit për Partizanin. Me Çinarin që ndoqi mirë aksionin, përfitoi nga një përgjumje mbrojtës së Laçit dhe i pa shqetësuar në zonë, e kishte të lehtë të dërgonte topin në rrjet. Bardhezinë reaguan shpejt, fillimisht me një godje të Deliut në kufit të zonës së rreptësisë, ndërsa më pas ishte Nabueza i cili gjeti kuadratin, por dhe Alban Hoxhën në pozicion. Laçi u afrua sërish golit të barazimit në minutën e 31, por krosi turkaj nuk u arrit në konga Nabueza. Ekipi Armando Cungut shtoi edhe më shumë presionin në zonën e Alban Hoxhës me fillimin e pjesës së dytë, ku një gafe boldor për pak solli baraspeshën. Lushka në minutën e 72 me një goditje potente nga jashtë zonës vuri në siklet Alban Hoxhën, i cili grushtoi sakt duke shmangur një rast të rrezikshëm. Partizani reagoi për herë të parë në pjesën e dytë në minutën e 75 me një zbritje të shpejtë të Bardit. Në fund finalizoi Ferrat, por pamundur të dërgoi topin në rrjet. Laçi provoi deri në fund për të dalë me pikë nga kjo transfer, por të kuq ruajtë me fanatizëm këtë tre pikësh që afrojnë gjithnjë më shumë në zonën e Euro, duke ndezur sërish presat se ky sezon mund të shpëtohet. Të Lushje nisim bashk. Pas fitoreve që patët me skuadrën e luftëtarit dhe flamurtarit, opinioni sportiv thoshte që nuk kishte tamam test për kalimin e krizës, duke qenë se kalendari relativisht ishte me skuadra të thjeshta në letër të paktën, që ndodhe edhe në fund të kategorisë. Por tani, kjo fitore kundër Laçit, a mund të themi që zyrtarizon që jeni larg krizës? Këto tre ndeshje kemi bërë mirë. Pavarësisht kjo ndeshja e fundit një fitore me vuajtje të them, por që ne do dalim nga kriza kur të sigurojmë Europën. Ajo është objektivi që na ka ngel dhe deri në moment që ta sigurojmë do japim maksimumi dhe aty do e quajmë veten të dalë nga kriza. Është objektivi vetëm që ju ka mbetur për këtë pjesë të mbetur të sezonit? Normalisht që po në qoftë se nuk arrim dhe kupat e Europës, do ishte një dështim i madh për Partizanin. Sepse
Partizani ka bërë një investim të madh të vit, siç e dimë gjithë, dhe do ishte një dështim. E kuptoj. Mirë, një përshtypje e parë, se shikojmë pamjet e ndeshjeve, të pyes si është luash pa tifoz. Të luash pa tifoz është shumë e vështirë, sepse pjesa e motivimit të mungon pak, sepse tifozat janë ai lojtari 12 që në momente të vështira të bëjnë të nxjerrësh atë forcën nga vetja. Është e vështirë kjo gjë pa tifoz, apo dhe ky moment që në futboll të losh në këtë periudhë s'kish ndodhur asnjëherë, dhe kjo është një pjesë shumë e vështirë. Lejana, më fal, vetëm diçka, më fal. Po shikoja sot tifozët e Tiranës edhe të Skënderbeut. Jashtë stadiumit janë gjithë bashkë. Unë nuk e kuptoj këtë pjesë. Domethënë, to rrinë që rrinë gjithë bashkë. Po më mirë futen në stadium se sa i lejë jashtë stadiumit. Ajo ka të bëjë me ndërgjegjësimin personale. Në momentin që ti e zyrtarizon dhe i hap stadiumet, aty është problem që duhet ta mbajë përgjegjësinë dhe instancat e tjera. Atë e shpërndaj edhe turmën jashtë stadiumit, nuk e kuptoj. Sepse tifozat e Tiranës gjithë bashkë do t'i kesh, edhe gjithashtu dhe Partizani. Si logjik nuk e ke keq, sepse ato tifoz mund të ruajnë distancën kur tulen në poste me distancë. Mirë, futi brenda stadium dhe ruaja distancën, sepse është shumë e menaxhueshme turma brenda stadiumit që të ruajnë distancën, sesa ti lën gjithë bashkë ato aty në domthonjë jashtë stadiumit. Edhe po të se do të bi korona të bjedhe aty. Nuk e kuptoj. Mirë, një këshill miqësorë që urojmë ta marrim parasysh, se kështu stadiumi bosh. M'fal, deli po. Nuk bën ta shohim. Mirë, flasim për këtë ndeshje e cila mund të themi që zyrtarisht është larg krizës Partizani. I duhej një fitore e tillë përballë një rivali direkt siç është skuadra e Laçit në garën për Europën. Ne shumë mirë që na erdhi te Lushi këtu sonte për ta kuptuar edhe ai që s'm pëlqen fjalët e sinqerta që ne nuk dalim nga kriza dot. Që që kemi thënë dhe në këtë studio, nëse nuk fitojnë në Europë, minimalisht pjesëmarrje në Europë. Pra, deri atëherë, deri në konfirmimin që do jenë pjesëmarrës në Europë, janë në tensionin, në presionin e krizës për të marrë rezultatet. Dhe unë çfarë duhet të thoj me këtë logjikë, që Partizani në këtë moment, në këtë finish, le të themi që perëndoi koha e lojrave të bukura. Mbase sezonin e ardhshëm, nëse ky trajner që ka kontrata fatgjatë do arrit të implementojë ato idetë veta ke moduli lojës e lojtarë, do kënë kohën e duhur për të përshtatë dhe me fazën më kreditore, tjere, tjere. Në këto momente i duhen vëtë në pikët. Dhe unë e kam thënë, dy fitore me luftetarin, flamurtarin, dhe sigurisht e pret një ndeshje shumë vështirë me Laçin, dhe si e tilë ndodhi. Laçi ka vënë shumë vështirësi Partizanin. Sepse ti nuk mund të bësh dot paralelisht në këto moment fundit, duke pas trusnin e Europën, edhe lojt bukur, edhe ndaj një kundështar i val për të kapur Europën që e ka jetike, por dhe të fitosh lojën. Pra, duhet të ndash. Dhe sigurisht që në këtë ndeshje, ata ishin të vendosur, që nuk do të bëjmë një lojë shumë spektakolare. Sigurisht që edhe goli i doli shumë shpejt në më dhe para, vuajtën gjatë lojës, patën luhatin në 90 minutësh, por morën atë që deshën. Tani, këta do të shohim për para, sigurisht që treneri ka për ditë afër, të Lushi, si kapiten të them në mesin e fushës edhe Albani i tillë është, për edhe rikthimi Albanit i jep një performancë më të lartë skuadrës. Pra i jep një garanci, i jep më besim skuadrës, sepse ka shumë vite dhe një shumë mirë ambientin. Ka një transfer shumë të vështirë me Bylis, sepse Bylis lufton për play-out, por edhe pse i është larguar me distancë minimale ndaj Llaznis, prapë është në dosnin e play-out, dhe sigurisht që ndeshjet në fushën e Bylis duke qenë se shfrytëzon shumë faktorin në fushë, i vlerëson maksimalisht. Partizani do ta ketë shumë vështirë, por nëse ja del të fitojë me Bylis, do jetë shumë e qetë edhe në brenda me Tiranën. Pastaj le të them që ka një kalendar, shkon jashtë me Teutën, pret Vllaznin brenda, shkon me Skënderbeun jashtë dhe përfundon në fal. Jo, janë 5 takime. Nuk përmendet Tiranën. Nuk përmendet, pra edhe duke përfshirë Tiranën, 5 takime të cilat pastaj, por sigurisht Partizani nuk i merr dot të gjitha takimet fitore, se po ti marr sigurisht që siguron Europën.
por duhet të mbarin, duhet të marrin ndeshjet një nga një. Duhet filluar nga kjo ndeshje në transfer me Bylis. Me nëse po thuaj që Partizani duhet të shoh përpara, i hedhim të një sy tabelës së klasifikimit. Po ta shikojmë me vendin e tretë. Teutën keni vetëm 3 pikë diferencë, por duhet të kaloni Skënderbeun, Laçin dhe Teutën. Që janë kundërshtar vërtet shumë të vështirë apo jo? Skënderbeu është i kalueshëm. Shikoj për pjesën jo. Te Laçit, te Teutën. Po ja bonin te Lushën këtë pyetje. Po, te Lushit. E pyesim një herë te Lushin, pastaj. Në këtë periudhë gjitha ndeshjet i marrin përfitore, me fjalë futemi për të fituar, pavarësisht si del ndeshja në fund. Dhe këtë ndeshje me Laçin gjatë gjithë javës ashtu e kishim përgatitur për të punuar aty mbrapa në mbrojtje, për të mbrojtur mirë dhe t'i kapni në befasime kundra Sulmit, sepse Sulmuesit i kemi shumë të shpejtë dhe bëjnë më mirë kur dalin nga që nisen nga mes fusha, se sa kur janë aty lartë. Si mundësi të vetme, edhe Skënderbeu dhe Laçi, edhe ju keni kampionatin për të fituar Europën, kështu që do tjetë një betej e fort dhe luftuar shumë. Po, të gjitha ndeshe tani janë ndeshe të vështira, por thash, neve të gjitha ndesheve do i futemi përfitore, sepse ndryshe si atë dalim do të. Kë është më të favorizuar për vendin e tretë? Meqense Tirana dhe Kuksi janë të shkëputur me pikë, po zhvillojnë le të themi një kampionat më vete. Po aty janë ato, domethënë sidomos Teuta me Laçin janë, domethënë që kanë pikët, por që Partizani nuk ngelet më pas. Po jo doja ta pyesja Brunon. Mbasi shënoi goli Partizani edhe përpara, e pa shumë që ju pothuajse zbrisni në 30 metrat e fundit. Po. Zbrisni sepse s'keni armë psikologjike apo ju ka zbrit treneri? Kjo është pyetja, se më lecon dhe më analizën. Jo, ne ashtu e punuam. E keni punuar, dhe ka punu treneri. Këtë javë me Laçin, ashtu e punuam ose do t'i kapnim lartë me i fjallë në kur që topin e fundore të rinim aty lartë. Kur luani topin do të rishëshim gjithë mbrapa dhe do t'i kapim me kundrasulme, sepse thashë kra tanë dhe bardhi janë lojtarë shumë të shpetë dhe neve i kapën shumë era ta në befasi, pavarësisht... Unë pashë një Laç, në basi shënoj golin Partizani, se këse këtu po e filloj analizën, në basi shënoj Partizani, pashë një Laç që lujti shumë mirë, sepse ja dha mundësin Partizani. Dhënja për mu, si e shikojnë futbolin, dhënja teritorit nuk shpeshe ndodhë jo pozitivisht. Pse? Sepse Laçi nuk ka lojtarë që nuk dinë të qarkullojnë topin apo të jenë rrezikshëm para portës. Pra, lënia e territorit do të thotë që ti të afrosh edhe afër portës tënde, por që edhe ti kur të organizosh sulmet nuk do ta kesh shkollaj sepse bëhet fjalë për 70-80 metra. Dhe këtë mundësi e jep në momentin që ti do të bësh kundër sulmit për 70 apo 80 metra, nuk është se nuk ka kohën e nevojshme kundërshtari. Po ju, nuk e di, në është sepse duhet gjithmonë të logarisësh qarë futbolistë të shketi dhe ajo është ajo pjesë se si ti e lëshon ose qarë teritori luan ose ku e kapë kundështarë, kapë si për poshta, por në sfushe me rratë. Unë nuk jam dakord fare me këtë pjesë në që Partizani luan poshtë, sepse ka lëtar shumë mirë që mund të kapi kundështarë, shdo kundështarë, sepse ka lëtar të mirë, nuk kohë se ka lëtar qi, pa vërsisht se ka për mu, pra ndaj bërë pytjen. Kam psikologjike... Jo, vetëm të ndeshe që... Unë e mora mesajin. Si që lozëm e Korçën apo me Kuksin që lozëm lartë bëm ndeshe të mira, po rezultati po... Në këto ndeshe të njëshme më rëndësishme a i tre pikë që se sa... Kanë pas qëllim të qartë për ta fituar takimin me Laçin. Pa vashqis dhe me Laçin... Më falë, dhe me Laçin ne... Kur shënoj golin Qinari, patëm dhe një rast tjetër me Bardhin. Po kishtë dhe Laçi rast, pra ndaj për them. Në pjesë të parë, Laçi sëse patin në një rast të pasër, përveç... Pjesë të dytë. Në pjesë dytë, për shënjën Laçi është afru shumë në porta. Jo, them të në pjesë të parë, në që ose do të shënoj dhe Bardhi 2-0 në ndesha betë shumë e letë për neve dhe dolozi më lishëm. Do dhonë, ju të sukses shumë vjetë keni qenë sepse keni luqë, i keni bu presion si për kundështarëve. Shpesh herë, por kuptohet ajo në futbol, në momenti që ti kundështarët kalonë superioritet, ti do zbresë është poshtë shpetë, sepse do të rifitosh e kulibrin që
mos t'i japësh mundësi kundërshtarit të kalojnë superioritet. Momentet që është Partizani. Kjo ishte profesor ose prandaj e bura pyetjen. Momentet që po kaloi Partizani, ndoshta e ka menduar se ky është një moment që salvagjente apo komartare shpëtimi ka vetëm e vetëm Kupat e Evropës. Duke qenë kështu, është një trysni sikur po luaj për titullin kampion. Mbasi u kompozu për kampion, dështoj të Kupa Republikës, dështoj tu, dështoj atje, edhe është i kanë gjelë kjo. Edhe duke qënë se është i vetë një finish që preta të spangën Partizani, ka trysni brënda, po e ka trysni gati-gati, do thoja unë, nuk e di, po mendoj, gati-gati si që mund të ketë Tirana, që luën për titull, apo ajo që po delë nga kategoria. Ose Kuksi, që pretendon. Që ka shpallur shumë fillim që ka objektiv që të kampion. Duke qënë në këto lojtë trysnje, mendoj, që ka gjetë rrugën të zgjidhi, pak me pragmatizm që e provoj që me petkun e kampionit që ikte para dhe lujti bugur, po s'mori asë gjohë. Ketë drejtë, po s'ke asë gjohë në qëtë. Kështu që bonde sipër me petkun e kampionit, dilte nga loja pa tre pikët. Përsti, duke qënë se shtërëngohet dhe s'ka komë më për korigjim, thotë, mendoj unë, zgjithë të t'i lej fush kundër shtarit që t'jemi siguru të ajo 20 metra. Nuk është sigurt, profesor. Nuk është sigurt se kundërshtari mund të ketë një goditje shumë të mirë, mund të të marrë faulla para zonës. Jo, e thot në mund të un po them, domethënë që kshu e ka zgjidhur Partizani pasaj, a është drejt, a është drejt? Të ndeshi pra. Shohim me bëj. Jo, un se mbarova, profesor, m'fal. Po, m'fal. Dëgjova edhe një deklaratë të trajnerit në një studio, unë se kuptoj tash. Tash njeriu kur shkon atje, tash dy gjëra janë. Tash ose të deklarohet që unë kam marrë me fitu lek këtu, edhe varja se si del rezultatet s'po çaj kokë fare, por nuk mund të përmendësh ti futbollistët në radhë edhe filani ka bërë kaq gola, apo filan futbollistët, unë nuk e kuptova. Domthonë, edhe klubi vetvete duhet të ketë lloj kodi etike kur të flasësh nëpër studio, se nuk mund të flasësh tash, unë kam marrë këtu dhe unë kam gjetë to lojtarë edhe këto. Po mirë, po përgjeshmëria, unë se kuptoj, si mund të vinë njëri dhe në një vënd, edhe thotë, unë s'kom përgjeshësi, sepse këto futbolista gjeta. Unë nuk e di, se kam dëgju shpesherë këtë. Çdo njëri, yri, futi, komët brejna, ka gjithë lojë dhe përgjeshësive. Pra nuk mund edhe, ashtë më tepër, kur përmënd dhe futbolista, unë se kuptoj. Po bia e futbolista dhe gjeshë të pjanisë. Mirë, dhe me që se jemi këtë diskutimi, pasë duke mos përmendur fare veten e vet. Po mirë, më valla, ky njeri ka një lloj përgjegjësie, thotë, valla, unë kam bërë këtë gabim, kam bërë 10 profesor. Kam marrë dhunë, i kam thonë biles mora më shumë përgjegjësi sa më takoshin. Por një njeri përgjegjshëm do ta bëj atë. Po unë nuk e kuptoj një trajner merr flet për lojtarët. Si di. Dhe mirë, më qoftë se jemi te ky diskutim e pyesim pak detaje lush. Si është raporti i futbollistëve me Sormanin? Sepse të paktën për opinionin publik, përcillet sikur ka shumë tension brenda grupit. Të paktën kështu është komentuar, nuk e di se si mund tjetë së brëndshme. Dhe ati për edhe qikë presori që Sormani është një trajner që e fut dhe vetën të kjo pjesë që... Bruno, të lutem mos se zdu që të... Kjo është mendimi im, ti bërë një mos flasësh për fare për trajnerinë, sepse unë jam në pozicion shumë komod të flasë qatë mendoja, bërënda një logike. Mirë, da i mendimin e vetë më shprejë. Ti kujdes, sepse në ti e futbolist, dhe unë nuk du që të... Jo, kam e kisha fjallën këtu që a i nuk eqë përgjesin të kjo pjesë të rezultatet. Neve kemi mardhënje të mirë me trajnerin. Është një trajner shumë kërkuz dhe shumë motivus. A i punon shumë dhe në fush dhe me video analiza dhe kjo gjëna ka bërë që të dilim të kjo ndeshe në me Laçi, sepse thash dhe më para që trajneri ka parë ndeshe tona dhe po të shikosh ndeshe me Korçën apo me Kuksin, të shikosh gollat si i kemi pësuar mbrapa shpine e detyroj pak trajneri që neve të mbronim pak më mbrapa. Kjo ishte edhe qëllimi i kësaj ndeshe që ne të mbronim a shumë. Por
Me trajnerin ne kemi gjërat shumë okej, shkojmë gjithë mirë. Mirë, po ta bëjmë pyetje ndryshe. Çfarë ndryshoi te Partizani? Nga një Partizani i cili vinte me petkun, ashtu siç e përmendi edhe profesori, të titullit kampion, i cili nuk shkëlqente në lojë, por në fakt dominonte, te ky Partizan që objektiv të vetëm tani për këtë pjesë mbetur të sezonit ka Kupat e Europës. Na e përmbledh pak sezonin pra. Te Partizani ndryshuan shumë gjëra, nuk është se ndryshon një gjë, ndryshuan iku trajneri, erdhi një trajner tjetër, iku përsëri trajneri, erdhi një tjetër, u larguan shumë lojtarë, erdhën shumë lojtarë të tjerë. Dhe kjo pjesë janë prish ekuilibrat. Normalisht. Janë prish ekuilibrat, sepse ka iku Hasani, Mala i Udunu, domethënë ishte vjet ky si që e mor nga ai Çunderbeku si ka pas afrikani. Atanda, do të thonë, u bën disa ndryshime, janë larguar disa lojtarë. Prishin ekuilibrat, normalisht prishin ekuilibrat. Ikën dhe i trajner, vjen dhe i tjetër, dhe normalisht gjërat shkojnë ashtu si shkojnë. Por thonë një fjalë të fundit, Daliana, problemi që po çet, por që më konkret. Partizani në këtë moment i ka ngelur edhe 5 sfida. Dhe i bën mirë llogarit sepse është dënuar të fitojë gjithë takimet, por edhe duke i fituar, duhet shohë se çfarë ndodhi me rivalët, sepse është edhe Teuta paralelisht. Është Laçi dhe sigurisht që Trosnia është e pranishme gjithkohës. Kështu që unë mendoj, nëse i marrin një nga një ndeshje, siç po i marrin, sepse nuk është do thoni ju që dakord Letë fitoi me luftëtarin flamurtarin, po fitoi kundër Laçit, një Laç i cili para një jave bëri një lojë super spektakolare kundër Kuksit. Nuk është aq e lehtë, kështu që trajneri, lojtarët din shumë mirë se me kë përballen. Akoma më tepër që në këtë fund sezoni skuadrat me gjithë luhatët që ka pas Partizani gjatë sezonit, dhe sigurisht duan pikët, i ka jetike pikët. Nëse i merr këto pikë, unë mendoj që do ja dali, por është edhe me një sy për të parë se çfarë ndodh me rivalin, sepse Teuta po bën këtë një kampionat shumë të mirë, duke mos haruar dhe Laçin. Pra është një garë mes të treve, le të themi. Ndërkohë për Skënderbeun mund të themi që jo, Skënderbeu, ne kemi thënë deri në këtë moment, unë mendoj që Skënderbeu ka bërë një kampionat shumë të suksesshëm. Do vazhdoi, por qëllimi i Skënderbeut është promovimi i lojtarëve që të shpëtojë sezonin, sepse është i vetmi burim jetik për të përfituar financat shëndosha. Edhe ka kjo që thotë Alipi, ka godit në futbolista me shumë talent. Edhe si që është Lezinga, që e kanë morë nga Macedonia, që është duket kapiteni i shpresave të Macedonisë. Apo Mara, apo Plumi, edhe janë lojtarë që edhe kanë perspektivë. Në Skënderbeu normalisht është kjo që thotë Alipi, që të shofi perspektivën e këtyre futbolistëve, për sepse duke qenë që është klubi që ka shitë më shumë se të gjithë futbollista, i duhet kjo. Po është Gripsi, është Kasniqi, është Gripsi, pa. Domthon Gripsi që janë protagonistë, shënojnë, po bëhen protagonistë. Do janë të konfirmuar, ëh, po flas për to çuna e ri. Domthon ka bërë goxha edhe punë dhe trajneri, nuk diskutohet se është trajneri shumë, unë kam punuar me. Tani ka ardhur Daliana, tani ka ardhur një moment, ardhin fal, një moment shumë kyç. Që skuadrat i quajnë çdo takim në ndeshje jetike, pra për të dalë ke Kupën e Europës. Dhe nëse këto skuadra dalin, pra kur thamë që do fitojë Teuta ndaj Tiranës, fitoi, e mori atë që donte. Tani Partizani duhet fitojë kundër Laçit, e mori, prandaj po bëhet gara shumë e ashpër tani për të arritjen e Kupave të Europës. Do të shikojmë javë pas jave se kush do jetë më konstante dhe ajo që do marrë rezultatet konkrete. Mirë, pyesim pak në rrafshin personal. Pavarësisht ecurisë Partizanit, lojtarët i ka shumë të lakmuar. Trashi do ikë, Alban Hoxha ndërkohë ende nuk e ka të qartë sepse nuk e ka firmosur rinovuar kontratën. Po ti? Ke ndonjë plan? Dhe unë jam në pritje si Albani, nuk kam firmosur akoma kontratë, më mbaron kontrata e vjetër tani. Por klubi s'do që të nxitohet. Jo vetëm me mua dhe me Albani, po s'do të nxitohet për shumë gjëra sepse nga ky sezon ka marr ato gabime dhe kemi marr një mësim të gjithë dhe s'do që të përsëriten më gabime. Nëse do të kishit një ofertë nga jashtë, do ta pranonin apo do mendoheshit një herë? Oferta nga jashtë varet. Në qoftë se duhet një ofertë që do ja vlej, pse jo? Në qoftë se duhet një ofertë që
neve na vinë oferta kështu normale nga jashtë, po që nuk është se ja vlenë. Një ofertë si e trashët për shumëll? Zotë të kesh një shok që vlenë $1 million. Për 5 vjetë. Për 5 vjetë, jo për fër një vitë. Të luzhi do të shëllë. Se lek të pa e përmëndu, fraksion 5 vjetë. A shdesë, pëse le ta themi që përmëndimit tjema është nga vetarë. Për të marrë njëherë për pyetjen, për gjigjen. Oferta e trashët është një ofertë që nuk refuzohet. është një ofertë e mirë, pavarësisht ati i erdi qik me vonesë. Edhe unë mendoj kështu si profesor Dalipi që ai meriton më shumë, por ja doli mban. Po. Ka shumë vite që përfitet, domethënë, për një transferim. Besoj që i ka ardhur në momentin final. Dhe sigurisht që duke qenë se kam qenë dhe pjesë së skuadrës, e kam stërvitur, kam qenë e njoh shumë mirë për atë karakteristikë që ka, është le të themi një xhevajri i kampionatit shqiptar. Po më tepër ka arritur çdo gjë me merit edhe kombëtarën shqiptare. Kështu që e zbe pak performancën e Partizanit. Nuk e di ato ta gjenë një lojtar të këtij cualiteti, edhe pse në organik ka Haka i cili është lojtari i premton, por Trashi, por Partizani duan lojtarë të cilët mbajnë peshën e fanellës, të bëjnë diferencën në fushë. Kështu që sigurisht do ndihet mungesa e tij. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë të dytë publicitare që ndroni me Sport News Plus. Mirë, ka ardhur momenti që të flasim për skuadrën e Kuksit, megjithëse titulli vazhdon të jetë larg. Kuksi bën detyrën duke fituar 1-0 kundër skuadrës së Bylisit, një sukses i vendosur nga pika e penaltisë, mes shumë polemikash. Shohim kronikën dhe kthehemi në studio. Kuksi nuk heq dorë nga titulli kampion, vijojnë të besojnë deri në fund, derisa matematika t'ja lejoj, këtë e vërtetuan sërish, duke reaguar më njëherë pas humbjes e pësuar në Laç. Ekipi Orges Shehit kaloi një nga kundërshtarët më të vështirë, Bylis, një sfidë shumë e ndërlikuar, e cila u zgjidh nga 11 metra distancë, një penalti që solli shumë polemika, e ekzekutuar saktësisht nga Vasil Shkurtaj. Me vllaznin që e ka të pamundur të reagoj, as Bylis nuk shqetësohet shumë për kampionatin. Zona play-out duket e largët, po ashtu edhe Europa. Veri lindorët ishin më kërkues në fillimin e ndeshjes. Në minutën e 18 zbritën në zonën e Hidit me një aksion të bukur me pasime të sakta. Në funda baza e provoi me një goditje të ëmbël që shkoi ngjitur me shtyllën pingule. Kuksi kishte mundësinë më të pastër për të kaluar në avantazh në minutën e 30, por Shkurtaj në kohë vonesë nuk arriti të devijojë topin në portën e boshatisur. Momenti më i dyshim të sfidës ishte ky në minutën e 36, ku Gavazaj pengohet në zonë. Gjyqtari i takimit akordoi një penalti, aq shumë e kontestuar më pas nga ekipi Ballqiot. Nga 11 metra distancë, Vasil Shkurtaj u treguaj sakt duke kaluar Kuksin në avantazh. Bylis luajti gjithçka për gjithçka në pjesën e dytë, duke ju ofruar në dy momente golit të barazimit, fillimisht me Maçi në minutën e 61, ndërsa 7 minuta më pas shpërdorua një mundësi të pastër për të barazuar shifrat. Rezultati nuk ndryshoi deri në fund, me Kuksin që merr një fitore, e cila jep më shumë besim për pjesën e mbetur të sezonit. Përpara se të fuzim më në mbrëmësi të takimit dhe gjithçka u prodhua në fush, po e hedh këtë pyetje për të tre. Ty po të përjashtoj se je ende aktiv në fushën e lojës, por tani nisim pikërisht me rastin e penaltisë. Rastin e diskutuar të minutës së 36 ishte edhe momenti më vendimtar i këtij takimi. Ja, regjia na ndihmon me pamjet, ishte apo nuk ishte penalti, sepse te Bylis kanë protestuar shumë për këtë rast. Jemi në minutën e 36. Profesor, nisim bashkë. Unë e kam pa një 7 e tërë, kjo mund tjetë e 10-a që e shofë, për logikën timi më është që çdo gjë mund t'ishtë ajo vetëm penaltia. Bile, po të shofë është se sa më shumë e shetë, edhe ku e shetë dhe nga afer, të kryot dhe përshtypje që ka bërë faullë i sulmuesi i Kuksit. Gjithmonë logika ime, a? Ardi është afër dhe arbitri, jo? Në këtë rast, po ta shikoj. Unë kam pa më pak se profesori, kam pa 6 herë. Po 6 herë mjaftojnë për të thënë që? Ja, nuk është penalti, nuk e di sa edhe po të shikosh pozicionin e arbitrit të shumë afër. Ma thonë, nuk ke pse të japësh shumë penalti që janë të kontestueshme, por që
në futbol ndodh çdo gjë sepse moment është, ëh. Ndoshta mund të ketë parë arbitrin do i shtyrën dhe diçka të tillë sepse arbitri, koçi Andi është edhe kështu ndërkombëtar. Edhe mendoj që kjo s'duhet të jepte penalti. Do të thonë prishë edhe garën sepse normalisht po të jetë gara e hapur, normalisht do shikosh pastaj se si do rrjedhin ngjarjet. Unë bëri çudi dhe kjo pjesa e orarit të ndeshjeve. Nuk kanë lojtarët, nuk kanë pikë ritmi, sepse edhe Partizani luajti mos gabojmë 5. Në 5. Edhe Kuksi në 5, të gjitha në 5. Mendoj që duhet tani që është ngrohtë, mendoj që duhet luajnë darkët sepse edhe ritmi është disi ndryshe. Edhe po shikojë për shembull lojtarët e Kuksit sepse ka lojtar goxha të mirë, nuk kishin atë ritmin e dur. Edhe normalisht në to kushte fillojnë të barazohen disi lojtarë sepse vapa bën vetën. Pra barazohet disi i miri me Dodoftin, ëh, por që humbet ritmi dhe humbet dhe bukuria e lojës. Vapa edhe për arbitrin funksionon kjo? Se Telushit i bëri përshtypja ajo Dalia Huqe që ndërmbrojtësi të Skënderbeut, kundërkohë kemi këtë rast. Daliana, këtu tani lind pyetja. Nëse do të ishte një ndeshje përcaktuese që përcaktonte rënë në kategoria apo pjesëmarrje në Europë, do kishte shumë dilema për këtë penalti të dhënë. Nuk po hyj fare është apo s'është. Por që në të tilla momente arbitrat do të jenë më të vendosur sepse siç ndodhi sot është një penalti e cila vendosi fatin e takimit. Kështu që do të jenë më të vendosur në vendimmarrje sepse ndryshojnë fatet e takimit. Nëse do flasim për takimin pastaj po, mendoj që flasim hym më në brendësi. Mendoj që Kuksi edhe pse ka shumë element mirë në skuadër, për mendimin tim Bylis merr super meritën në këtë takim sepse asnjëherë nuk vjen në transfert as inferior. Edhe kur luan përballë Kuksit si ky takimi sotëm, tregoj që është një skuadër që jep edhe më shumë se 100%, edhe pse është në fund të sezonit. Lojtarët janë është ndryshe nga i takimi me Tiranën që filloi pjesa e mbetur e sezonit. Dhe sot është një skuadër ndryshe në çfarë kuptimi, që mbase ajo nisje ka qenë pak e zbet, por tani ka gjithmonë ngritje dhe është po ai Bylis që ne kemi parë, një Bylis me grind, i cili luan në sulm, domethënë prodhon lojë është agresiv dhe kjo e bëri shumë vështirë jetën Kuksit. Kuksi vërtet e mori një fitore, por nuk ishte ai Kuksi që un kam dhënë lëvdatat apo ato meritat që kam merituar në takimet e kaluara. Pra ishte një Kuksi i zbet, që sigurisht lidhet edhe me faktin që ajo që thot Mema, po pse nuk është kjo? Pse është për Kuksin kjo zbetësi e vapa, pse nuk është për Bylis? Bylis është shumë lart në raport me Kuksin në gjendjen fizike. Këto treguan dhe rastet në pjesën e dytë. Megjithatë, Kuksi mori një tre pikësh që do ta çojë përpara për të menduar në takimin kundër Tiranës për të qenë më i qetë, edhe pse u lut përpara se të lundë Skënderbeu me Tiranën dhe mezi kanë pritur besoj që kur ka qenë avantazh Skënderbeu se të gjithë bëjnë llogarit që të dalin në fitore të Skënderbeut, por nuk ndodhi kështu. Kështu që mendoj që ky takim të bëhet në dark, duke qenë se është edhe vitrinë, është një takim që përcakton më së miri që kush skuadra do të jetë më e fortë. Mirë, si një ish futbollist, si është më mirë që të luash para apo pas rivalit? Unë mendoj që është më mirë para, sepse ti para nuk di se çfarë ka. Pra ti mundohesh të fokusohesh vetëm tek ndeshja jote, të marrësh rezultatin. Ndërsa kur ti mendon që ka mbaruar një takim, ti tash prandaj pastaj futesh në trysni që do të bëj patjetër se sa i ka fituar. Dhe kjo të ndjen presionin. Me një orar është më mirë, po do të thonë sepse jo, para apo mbrapa pyeti Daniel. Jo, por më mirë është me një orar, tha unë, që sepse po të luajnë të dyja me një kohë. Ne dimë që është gjithmonë e mirë. Duke folur që gjithmonë takimet janë me drejtë televizive, sigurisht që ndryshimi i orarit nuk i favorizon këtë. Po kur vjen fundi, normalisht po të jenë me pikë ndryshe, mendoj unë, po të ishim me pikë afër, po themi 3 pikë apo 4 pikë apo maksimumi 5 pikë, normalisht të dyja ekipet ose klubet do kërkonin që të luanin me një orar. Sepse ndikon dhe armë psikologjike, ndikon shumë. Një ekip për shembull që fiton, sidomos për shembull po të luajë Tirana përpara të fitonte, Kuksi do fuste disi më i zbet në fush, normalisht. Po Kuksi ka luajtur më përpara dhe është kjo që thotë Lipi që më mirë përpara se sa mbrapa. Që mos ketë atë presionin e rezultatit. Mirë, ndani me të njëjtin mendim me disa
personazhe me shumicën që mendojnë që të opinioni sportiv që mendojnë që Kuksi në përbërje ka grupin më të mirë të Superligës. Po. Nëse po, pse ndodhet në këtë situatë? Atëre, në rrasë do marim Bylisin edhe Kuksin, javin një mësim shumë të mirë edhe për, edhe për teknikët. Janë një shambull dhe për teknikët. Pse? Përshi, ne të shohim që Kuksi ka lojtarë në përbërje individa që janë me të vërtet shumë të mirë, janë për të admiru. Dhe po të shohësh, edhe sot, kishte momente që ata më duke i mod paktin që sigur lunin për spektakl, për të knaq vetën e tyre, bënin sa gjërat bugre, që ishi shumë bugre, po të shohësh, për ato e në gjërat bugre kur je 3-0, ke sigurua, ke vu kundështarin, do më thonë e ke bu për para, edhe pësaj, fillon me ndonë dhe për këta. Kurse në momentet, supozëm që ishte Kuksi, që nuk dinte që dhe ndote me Tiranën, i duesh pa tjetër që mos bënte këtë, që bënë ata, po duhet që të siguron të fitore. Dhe mos të siguron të fitore, ashtu, ajo, si ishte ndonë Kuksi, se penaltinë dhe arbitri, nuk e morën ata me zorë. Po problemi ishte që ata duhet të siguroni fitore në, me ato lojtarë që kanë. Po ta marrësh Bylisin, nuk ka lojtar me emër, ka lojtar gati barabartë dhe ka grupin. Atëherë tregon dhe njëherë, dalim të ajo teoria që kur një ekip funksionon si grup, edhe të gjithë lojtarët bëjnë punën e tyre dhe mundohen që sa janë në mbrojtje, prishin idenë kundërshtarit dhe sa janë sulm, mundohen që të bëjmë mirën e mundshme, unë mendoj që kjo Bylisi funksionon shumë mirë në grup, kurse ekipi i Kuksit me ata individ që i ka shumë mirë, nuk e ecën pse, njëri bie goshës, tjetri bie patkojtë. Në kështu që fillon pasaj bëhet edhe një kakofoni aty mren, edhe nuk e gjenë do të mërën se për bashkët që të shkojnë dërte rjeta. Kështu që nuk e di ndoshta mund të kendë në i trusni se di kërkesat e presidentit, a detyrimet që kanë ndaj klubit, a detyrimet gjoba, se ka dhe fenomen se në tyre po sfitove të vej gjoba, të përjashtoj. Objektivat. Ka kurdo? Ka objektivat. Objektivat që ka, thotë profesori. Objektivat që janë të mëdha që në fillim të sezonit, e kemi thënë. Ndërkohë, po të ishit trajner i skuadrës së Kuksit, mendoni që do ta shpëtonte vetëm Kupa e Shqipërisë sezonin? Po, të shti kështu si erdi puna Kuksit edhe Kuksi, shpëtim Kupën ka. Me atë, do më thënë, me atë që u futë, se u futë edhe për të marrë Kupën, edhe për të dalë kampionë. Edhe nuk e mendojnë të kur se si që do ishe në të diferencë pikësh me Tiranën, 9 pikë, sot. Kështu që në të sen të toshe që një trofej duhet, se ka që kohë që luftonë për trofej, për kampionat, për Kupë, edhe mendojnë që Kupa është shpëtimi, po prapë edhe Kupën, në rrasë e do të vazhdoj të këto loj oshilacionesh, apo këto teke, në rrasë e po i që i shumë tojnëza, do të kemë përshirë edhe Kupën, e rrezikon, plus jo, se të gjithë ekipet që kanë shku dherë aty, kanë shku me merit, edhe se cili i bon një zmetin Kupën, se të gjithë kanë Kupën si salvagente, si shpëtimtarë. Si shpëtim. Mirë, Telushi e përballur dhe me Kuksin e sezonit të shkuar edhe në këtë sezon. Ndërko, edhim që Kuksi ka qenë edhe kur ishit ju kampion në vëndin e dytë, pra rivali kryesor i favoritit për të fituar titullin kampion. Kuksi është më i fort në sezonin e shkuar apo këtë sezon? Mua më duken të një skuadër e njëjtë dhe vjetë dhe si vjetë. Ka bërë ndryshime, ka marrë shumë lojtarë me emra, por në lojë aty mua më duken njësoj. Dhe vjetë mori Ramën në fazën e 34, por që në lojë është një Kuksi një njëtë me lojë. Nuk vëre në diferenca pra me sezonin në shkuar. Mirë, do të kalem tani tek Teuta dhe Vllaznia. Teuta vjen të konfirmoj formën e saj të shkëlqyer, madje edhe pas kësaj fitore me Vllaznin me rezultatin 3-0, një transfer si në mund të quajm të vështirë, por dustakët arritin që ta kalonin me sukses. Shojmë kronikën dhe kthehemi në studio.
Brenda pak ditësh, një ish i famshëm si Edi Martini nxjerr praktikisht jashtë loje vllaznin, duke i likuiduar fillimisht nga Kupa e duke i mposhtur sërish në kampionat. Dy humbje që vendosin në pikpyetje të madhe sezonin e ekipit Shkodran. Kuq e Blut e kanë të pamundur të reagojnë në këtë fund sezoni. Nuk njohin fitore që nga dita kur Mirsad Jonuzu largua. Hysen Dedja me gjithë dëshirën e mirë, ende nuk po shijon fitoren e parë në krye të vllaznisë. Teuta vion formën shumë pozitive, këtë herë me një fitore të pastër 0-3 në transfer që konsolidon gjithje më shumë pozitat e tyre në zonën euro. Bregdetarët imponuan lojën e tyre që në minutat e para, por golin e avantazhit e gjetën vetëm në minutën e 14 pas një penaltie të fituar nga Hebaj nga 11 metra distancë, Kallaku treguaj sakt. Vllaznia u përpoq të rikthehej në lojë, por ishin të pasaktë në finalizim. Gjithashtu lan shumë hapësira pas me Teutën që dyfishoi shifrat në minutën e 82 me një aksion fantastik nga Lorenz Villa. 4 minuta më pas ishte Aleksi, ai i cili ekzekutoi sakt një 11 metrësh duke sigluar shifrat përfundimtare në 0-3. Me këtë formë dhe me këtë rezultate që ka skuadra e Teutës, a mund të themi që është favorite kryesore për Kupat e Europës, nga ana tjetër edhe një pretendente serioze për Kupën e Shqipërisë? Bëhet fjalë për ndeshjet e fundit. Teuta ka bërë goxha ndeshje të mira dhe domthonë e ka justifikuar domthonë edhe me lojë, sepse gjithmonë unë kam po të shohësh edhe analizat që bëj, i mësoj shumë lojës, mënyrën se si luan, sepse kjo është më e rëndësishme. Kjo ta sjell rezultatin, nuk ta sjell rezultatin një rast apo një gjë sporadike. Sidomos me Kallakun, me këtë Lorenz Villën, Aleksi, kanë një lloj ekuilibri si ekip dhe sulmojnë me shumë ekuilibër dhe sulmojnë, por dhe mbrohen me shumë ekuilibër. Aq më tepër kur vinë dhe rezultatet, çdo gjë është pastaj të ndikon mirë pozitivisht të seancë psikologjike. Dhe këto mendoj që edhe trajneri ka bërë një punë shumë mirë në Durrës, sepse shpeshherë ndodh nganjëherë Dariana që thuhet lojtar të mirë, trajner i mirë. Por si puna ti të makinë e mirë, shoferi i mirë, ose makinë e keq, shoferi i keq. Edhe Durrësin për bërjen e vet ka goxha lojtar të mirë, nuk është se ka emra, po themi ëh, që spikasin shumë, por që kanë edhe ato grup plus në një individ. Mbohet qef edhe për Kallakun, se kam stërvit edhe 2 vjet vetë të ke moshat. Edhe mendoj që ka qenë njeriu kyç ke Teuta, sidomos ndeshjet e fundit ka shënuar gjatë gjithë kohës. Kurse vjen keq për vllaznin, kam dëgjuar sot trajnerin mbas ndeshjes në një intervistë. Sinqerisht më erdhi shumë keq sepse duke qenë që Shkodran e ndjen veten shumë keq aty në atë ambient. Por që e mori atë ekip. Aq më tepër që mori atë risk në këto. E mori atë ekip me 100 halle, po themi. Kurse shikoj edhe një vllazni që më shumë duhet, për mendimin tim, duhet t'i mshoj fort play-out-it, pra ta shikoj se mos t'i themi gjendja e futbolistëve, duhet të ruhet gjendja fizike e futbolistëve, mos t'ket dëmtime e gjëra të kësaj natyre, sepse ato, për mendimin tim, janë në play-out, nuk kanë shpëtim. Mira, duhet të mendoj vetëm për play-out vllaznia ashtu siç thot Ardi. Por përgjithësi nuk bie as pak mbi Dedjen, sepse i ka gjetë një skuadër me shumë probleme. Skuadra është shumë dobët fizikisht dhe po e vuan javë pas jave këtë. Akoma më tepër në përballjen e sotme, një përballje shumë e vështirë kundër një Teutë në super formë. Dhe këtë ja tregoi edhe rezultati. Mendoj që skuadra nuk duhet ta lejoj edhe në to 5 ndeshje të fundit, jo për të bërë replikë me Ardin, por nuk do ta lejoj ta pranoj në asnjë moment pra play-outin si opsion zgjidhje për çpëtuar ato rjo. Pse? Sepse duke parë që është një ndeshje finale, unë për mendimin tim, edhe pse Vllaznia vjen nga një skuadër, po e supozojmë që Vllaznia po shkon për play-out. Në një ndeshje përballje direkte, një skuadër që është e suksesshme që vjen nga poshtë në një përballje finale, mund të jetë po aq e suksesshme edhe një ndeshje me minimi halle si është Vllaznia apo një skuadër tjetër në play-out. Kështu që nuk duhet ta shohësh si pikë shpëtimi. Duhet të rritet sa më shpejt të mundur dhe të marrë pikët
në kuptimin e asaj që të shtrëngoj dhëmën, që të marri maksimum që të shpëtoj këtij play-out. Pastaj kur shkojnë në play-out është çështje tjetër. Dhe Mosaqyrja është sigurt sepse skuadrat që vijnë nga drejt më poshtë nga drejt para që janë kanë bërë kampionat të suksesshëm në një ndeshje teke, sigurisht që bën edhe më të rrezikshme për një ndeshje. Mirë. E thash, më falë se nuk e kam më dhënë për replik. E thash duke qenë që ça lojra ka zhvilluar vllaznia, kjo është ajo pjesa që nuk të jep një kështu një shkëndi për shembull që ndoshta vllaznia duhet ta fitonte një ndeshje në fushën e vet apo kështu nuk ka pas lojra të mira, domethënë kush ka dashur ta mundi vllaznin e ka mundur. Edhe kjo është ajo domethënë e keqja që shoh nuk e vllaznia. Por normalisht është kjo që thotë Dalipi, njerëz me karakter sportiv nuk do ta humbin kurrat e shpresën. Pra duhet luftojnë deri në fund. Edhe domethënë kjo ishte ajo pjesa që kurse pjesa që vllaznia nuk fiton apo rezultatet e vllaznis nuk pëlqejnë. Po nuk pëlqen si loja para, pastaj rezultatet. Mirë, ndeshja tjetër e raundit të 31 të Superligës ishte ajo ndërmjet Flamurtarit dhe Luftëtarit, e fituar nga Vlonjatët me rezultatin 6-1. Me biletën e prerë në kategorinë e parë, Flamurtari po mban premtimin e administratorit Sinan Idrizi për të respektuar deri në fund sezonin. Si të vjen të Lushi që matematikisht Flamurtari ka rënë nga kategoria? Është ekipi qytetit, ekipi zemrës, mund ta quaj. Më vjen vërtet shumë keq. Tek Flamurtari kam luajtur për 6 vjet, mendoj se kam dhënë maksimumin tim me apo pa probleme, atë fanell e dua edhe ndjej me të vërtet. Por më vjen keq që rëna këtë goria, po që kishte vite që po shkonte ashtu në buzgër e minës, këj moment do vinte normal. Po më vjen dhe keq u kujtuan tani vonë që janë të rënë që të fitojnë. U zhjuan qik vonë, me thënë drejtën edhe. Mirë, përveç se i largohet Superligës, nërkon nga anë tjetër Flamurtari nuk ka shumë të qartë dhe të ardhme, në? Dhe kjo është ajo që e rëndon më shumë situatën. Problemi i Flamurtarit nuk është i këti viti. A i ka 2-3 vjetë që gjithmonë troket në derë edhe nuk e dinte as veti kujt ishte bashkisë, a ishte presidentit, a kishe një mori probleme është branda dhe nuk e gjënë një dikush. Ajo dhe mund binte dhe po të gjënë dhe dikush bashkia apo që të gjeni një kompromis që të mbanë timonin e Flamurtarit, ajo ndoshta profesionalisht edhe mund binte. Po kështu si ra Flamurtari, ra për kapriqo, nuk se kuptoj. Flamurtari ishte i Vlorës, si ishte i askujt. S'me është vesh i kujt ishte. Edhe kështu që, po që do të aprovodhe dhe Flamurtari bashkë si Dinamo, si Tirana, si Partizani që i ikën, si Elbasani që janë plot ekipe nga këta që kanë qënë me tradita, po janë me tradita dhe si janë. Kështu që kjo botë është si praktik pune, edhe së shasere asë e papritur pamja që kemi për para, se kështu po bëhet vit për vit. Sa për Gjirokastrën, Gjirokastrën duket se është mësuar, e bënë si shkollnate, një vit po, një vit jo, një vit po, një vit jo, edhe mbanë këtë statu konë në këto nivele. Mirë, e mbëdhëm këtu diskutimin, unë falenderoj shumë 4 tëftuarit e minë studio për gjithë diskutimin që i bëm dhe analizën javës 31 të Superligës, nërko për para se të largohemi të dashmiq, jetim dhe një sy kalendari që në rezervon java e 32. Janë programuar që të luen në orën 17:00, më duket, janë Bylis për balë Partizanit, Tirana për balë Kuksit, Laçi për balë Flamurtarit, Luftëtari pret Vllaznin dhe të Uta pret skuadrën e Skënderbeut. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë shihemi sërish ditën e diel, mos harroni të na ndiqni faqen tonë në Instagram Sport News plus Visposh News 24, gjithashtu dhe në kanalin tonë në YouTube News 24. Për të gjithë ju që e humbët mbrëmjen e sot me këtë takim, ju ftoj ta ndiqni ditën e nesër në orën 15:00 në ritransmetim. Faleminderit dhe natën e mirë.